Mi mbrëma dhe mirë se po takohemi edhe këtë të premte bashk në ekranin e televizionit të shtohet. Emisioni Mirazh edhe këtë javë ka përgatitur materiale interesante për juve. E pa humbur kohë, fillojmë me storin e parë për sonte. Futbolisti i kombëtarës së Kosovës, Florent Hadrxhonaj, në fillim të javës është martuar me bukuroshën Dorina Podrimja. Çifti më i ri ka bërë edhe dasëm, e atmosferën, e emocionet e çiftit dhe gjithçka tjetër, na i sjell Butrinti në materialin e parë për sonte. Kam disa emocione, deri tash të konë pak ma pak, amë tash gati të fillu dasma, hapat e fundit jenë të bo dhe normal që emocionohet njerë dhe menzi pepre se me fillu dasma. Këja pra të regon pak ma shumë për publikun që nuk ju njojnë si qëft që sa kohë jeni bashkë dhe pse vendosit bashkë që tash me martu? Na jena një femi që përmi 8 vjetë dhe jena konë shokë, gjithmonë shokë dhe nuk ardhë puna, ta shti me në funde për dy onë, si për grunë të eme, si për mu, ta shti u bashkun bashkë, kena vendosë me qujet bashkë, isha dhe për gjithmonë klumëtur edhe jena ty jetu bashkë atje në Stambol, ku jena ta shdyt me vend banim dhe që si që ta shpare isha dhe për gjithmonë. A kene vendu me ardhë me jetu në Kosovë? Asë nuk i kena që mata që lërgë, në familjën e kom në Zvicër, vetë kom lindë dhe jem rritë në Zvicër, si që gruja jem edhe jo familjën e kom në Zvicër ka lindë dhe aty, shu që halo nuk i kena që matë ku vendosim me në fund dhe me jetu. A ka naj sa në tre, kur dërni me u bo prënd, da keni naj plan në dishka ose naj lajmë? Lajmë jo, plan e kena, ishala do në zotë i krejtë shno shëmirë dhe plan e kena, nërmale se bisedojmë i kena këtu plan e është diqka se dytë kena interes shumë të madhe dhe është diqka se dojna me bo dytë, po herdo kur besoj që keni me marvesh. Sa mësafer jënë sot zëndasëm edhe ka me pasë edhe kolekt punës? Besoj që rrëth 300 mësafirve kanë më konë sonte dhe kanë më konë shoqënia, kanë marrë prej Zvizre, prej Turqie dhe kanë marrë dhe shokte mi i tafërt dhe prej kombëtarës Kosovës. I mirë presa ta, kena bisedu dhe isha olla atmosfera do tjetë deri në maksimum. Faleminderit shumë dhe urime. Faleminderit shumë. Deri tash ka shumë qetë, a më tash përni që po vinë emocionet shumë ma shumë, edhe besoj që kom e pos një adrenalin të tjepër të madhë kur tim rana me lentin. Ok, përdojmë pak kush është përbidet për kërkista se ndohë ka shumë bukër? Eluna Grista nga Gjakoba dhe jam shumë e kënaqër. E për velën? Është Fikrije Bunjaku. Ok, e kom pas një sot ditën për përcilje dhe sot në mramja i kam dy. Shumë mirë, po knaqëna e kemi prit këtë ditë, jemi përgatitur dhe me nxit po pres veç më knaqë sonte. Gjatë të lopur. E në shkojnë në lopur. E në kërë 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 në kër
Përshëndetje Remzi. Përshëndetje. Fillimisht shumë bukur po dohesh. Faleminderit, faleminderit. Tregom qysh po shkon këto përgatitjet para sezonës, se alo s'ka fillu sezona tamam. Me fol drejtën, nuk jam dal, kum punu vazhdimisht, nuk e di. Para sezonës normal që është një stres pak më i madh sepse do të jemi çdo natë thuajse. Kurse tash jemi të angazhuar, po kemi data edhe të lira që po gjejmë kohë edhe me pushu, e në sezon kuptohet pak më ndryshe. Duhet pak më qenë më fort. Ai ke bë gati këto veshje që kemi vesh në për dos, mase ju famrat keni punë kogja. Natë kompleksuese si zakonisht, po edhe po na duhen. Normal që jam përgatit, po pres disa i kam edhe te disa kreatore që po pres me i marë. A pas ka marë mali për dasma, kështu se që 2 vjetë ju ka rame pauzu, po thuaj se... Jo, nuk kemi pauzu, vitin e kalum ka pas dasma, masa ne edhe jashtë sezonës kemi pas mirë dasma, kur kanë qenë pushimet e gërbeqarve, besa edhe këtu në Kosovë. Po pandemia ka bët vetëm, kështu që... Po, normal, kanë qenë matë pakta, po me koncerte kam qenë bukur mirë në për Shqipëri, po edhe në për Evropë, në Amerikë, mirë kemi qenë, mirë, së është për manku. Shëndeti kryesore. Nëse të kishë dashtë mes gjithë, mes mbrëmjeve muzikore dhe dasmave, cilën është e kishe bo ma me qef? Po, të dyjat janë të mira për mu, mirë, po koncertet janë diçka tjetër, sepse gjitha ta njerës që vinë për me të pop personalisht për ty. Kurse dasma je e përzgjedhura e çiftit, e përzgjedhura e familjes, dhe ndoshta ka dhe disa nga dasmorët që ndoshta nuk ishin normet po në koncert, po duhet me të ndëgju, po s'kan qare janë që aty, po kryesoria është ata familjarët kur zgjedhin, si do mos çifti, atë janë është shumë e veçantë për çdo këngëtar. Atë ka ndonë herë me ndaj koncert, mi anis me kënu një kongë dasma, për shambull. Po kënoj, na për koncert, normal që kënoj kongë dasmave, po... Për çiftin, për shambull, na i donë. Shkon guja ka njerë. Dhe shpeshe në për koncert e thamë, ku shka më martu si vjetë, që i dorën edhe, si e kje evrin nga njerë dhe këndoj lidhë që aty. Masë jemi sot në dasme në Fiorentë dhe Dorinës, të regëm që sa kod kanë rezervu? Shumë moti edhe jam shumë e privilegjuar, dhe i knaqësi të veçantë që më kanë përzgjedhë mua dhe vllahun tim në Gjatin, kemi edhe këngëtarë tjerë sonte, po sinqerisht jam shumë e lumtur sepse të këndosh në një dasëm një futbolistit një orë kosovar, nuk është pak. Prandaj jam shumë e privilegjuar sonte që jam dasme në Florentit dhe Dorinës. Qaj më kështë e uru qiftit sot? Jetë gjatë lumtur gjithë të mirat, sonte po duken për mrekulli, shkëlqyshëm, po shkëlqenë dhe gjithë të mirat në jetën e tyre bashkëshortore. Unë du me të pyt pak edhe për disa lajme të tjera, këto kote fundit e kemi pa që disa kolegët të tua kanë martu djemët, po ty së kemi pa të pse? Mihria e ka feju djalin edhe me pas që neftuar nuk më ka ftu, sepse e ka feju, shpresoj që ndasëm kam më ftu, se e kom thirë për djalin tem, kure ku martu, po edhe deshta me thonë edhe të më kishte ftu, unë kam qenë e zonun me një koncert, dhe për vjolëcen nuk e kom thirë edhe së më ka thirë. Po që të raportet të keni mirë? Shumë mirë, jemi shoqe shumë mira, po i kuptoj sepse ka martu vetë djalin dhe është problem me imbledh gjithë, deshte, dikan duhet me lanë se te ke fundit nuk u martoj isha unë, kërë martova djalin, po djalin kishte shoqrinë e vetë dhe nuk i kemi aqë salat e mdhaja sa me i fut gjithë ata njerëz me i thirë, pra nda i kuptoj edhe ata që së më thrasin, faleminderit gjithë ata që më thrasin, shkoj edhe ja bëj shiret, se kam qef me këndu dhe me valzu. Ti kur për martom vajzën? Jo, vajzën i herë jo, nuk dhe ta martoj, sepse është veç master dhe koku, kur të vendosin vetë. Po prap dhe ta bëj një dasëm shumë të madhe. Me media, besoj. Ju salini rahat, deshte. Mirë, Remzi, shumë edhe deshte edhe për fund me të pitë për projektet e reja që kanë me ardhë, që kim plan këto ko? Projekte të reja i kam tërfundune dy kongë, nuk i kam lansu, letë kalonë vera njëherë, edhe me tonë drejten kam qenë bukur shumë e zonu, nuk kam arritë edhe me i ba. Vetëm klipet unë kanë mjetë posë gjej shako, sepse i kam posë dhe koncerte bukur shumë, edhe hajtë ma mirë për i lomë letë ndëgjohën kongë, shka për i nëzjerim, se ndështë edhe shumë shpesht i kur për i ngulfatim vetën. Pra ndaj, sa ma rallë, qaq ma mirë, ma ambel, po me ndoj. Faleminderit shumë edhe të urojë një sezon sa më të lehtë. Faleminderit, gjithashtu edhe juve punë të mbarë.
Që sa kohë kanë rezervu për këtë ditë sot? Shumë kohë, Florenti gjithë, sepse e kam mikë dhe shokë shumë vide më pare dhe kështu që gjithmonë, do me thonë, kur në ka robi si edhe ka thonë, pa tjetër se kemi këndu ndarë smëntime, edhe kështu që erë dita, edhe përgëzoj nga zemra, edhe ju rejtë gjithat mirat. A i bonin a i zbritje se da jo? Po e kemi mikë, e kemi shokë dhe kështu që normal, pa tjetër. Përveç kësaj, të rëgëm që shë ki sezonën, që besoj akoma s'ka fillu, që shë me ato data të shumë të që ki? Nuk ka fillu halo, sezonë është e ngarkume si vjetë shumë a mirë se vitë në kalumë, jo e ngarkume, është, kemi marat sa mujna mi a dalë balë, dhe me tha vetë, është të si që është liru shdo gja, edhe për ne, po edhe për ata që festojnë, që bojnë dasma, edhe ata që festojnë gjatë verës, që janë e përpushime dhe në përmramjet ndryshme që shkojnë, edhe për ta është mirë, po edhe për ne. Tregom për projekteve të reja, që ka Meda në plan për këtë verë? Po, ka shumë gjana me të thonë drejten, ka edhe ndryshimet ma, po edhe kankësit për parshme edhe ndryshimet tjera, kështu që unë besoj që e kam kompletu thuja gati një album të rinë në mënyrën më të mirën që kam mujtë, por ata që dojnë dhe që mojnë me edhe. Falenderoj shumë dhe shihemi prapë së mësese. Falenderoj, respekte, falenderit shumë, kalof që sa më. Shëhuan qiftinimin. Tani është koha për mendimet e qytetarëve, se çfarë kemi pyetur ata këtë javë, e kuptojmë bashkë tani. Artistët në vendin ton janë të shëmt. Por me cilin nga këta artist, qytetarët tonë do dëshirojnë të pini nga një kafe dhe pse. Këtën do ta kuptojmë në vazhdim në rubriken Vox Pop. Shkojmë! Në asë njënën se ketë përshkëndë për do bojat hamomit, se janë s'pon vynë. Për i me? Po, vëllë, e sen? Dua Lipa. Për Dua Lipa? Po, për mendoj është ka një personalitet atë mirë, është edhe që jeton
Angli, po mendoj është, mu më duket fakten që është e ka një personalitet mirë. Me kitën. Se? Se, vesh. Po një ftesë publike për me arë një patën? Jo një ftesë publike për ja shabon një bashkëpunim me thotë me së knaj. Me cilën kontore? Po. A ma asë njona? Me cilën? Asë njona asë më pilqen. Asë Afina, asë Tajnë, asë Vita Ura, asë. Po, ja besi jo më bo pak tefra, mi ndryshu do matreja mi bo. Po ku me për matreja? Mi bo pak matreja do. Ja, vetat më rishin e kësha pinja, si kom fjak njët me tonë. Me asë njona. Këtarëve shqiptare, me Dua Lipën. Se Dua Lipën? Se o me e furta. Me Tajnën. Se Tajnën? Se e Prizrenit edhe ne e Prizrenit. Qëka kështë e bëhë tajnë si ftesë publike, po në valet me të kofët? Ishtë tjeshtë, normal. Kuj, kërë kamirës? Shëmpi një kofë e bashkë. Me Remzi Osmanin. Se, Remzi Osmanin? Se vetë e unë pëlqenë. Qëka kështë e bëhë një ftesë publike, Remzijës? A ki mundësi me dalë me pi kofë me mu? Mas një në. Se, mas në? Së së pëlqenë? Ka shumë, hajtë me tajnën. Vesh pëse është simpatike. Që kështë e bojë një tesë publike tajnës marve për kohë? Tajnës, e kështë a thonë, tajna që ose ki kohë dhe mundësi, s'kishë shprish punë me pi një kafe shëqreshtë. Dua Lipën, hajt Dua Lipën. Dua Lipën. She's beautiful, she's good senior. Nga që e pranon që është shqiptare, jeton një shtetit dhe pranon që është shqiptare. Qofse është mundësia me pikë kafe. Lumë kombi shqiptar që i kem. Lumë kombi shqiptar që i kem. Po. Përveç Dua Lipëve, ta kështë pikë kafe dhe nekëm kvalitetin ose rëndësarë? Me të gjitha. Ky me Buja Shamilin ka qef. I kisha përgëzu, që na përfaqësojnë, dinitet shumë, ju kishmi uru sukses. E kaq. Me Rita Orën. Se Rita Orën? Se më pëlqen shumë. Me Dua Lipën. Se Dua Lipën? Besoj që më e famshëm jam. Welcome to Kosovo. Asnjëherë. Se me asnjëherë. Se me Vikofe. A pëlqen e këngëtare? Jam më shumë. Me Melindën. Se? Se më pëlqen. Që kështë e bo një ftesë publike me lindës më me Vikofe? Hajde e pim një kafe, se jam i lirë këmë dalë për punës. Dafinën. Se Dafinën? Me që më pëlqen. Që kështë e bo Dafinës një ftesë publike? Si e i pruva që ka kësye? Që ashtu edhe njëti kështë bo? Dështë me Dafina Zeqirin. Jo, diçka mirë, po është këngëtare e mirë. Nëse është mundësia një kafe të shkurt, një kutë shkurt, me pi një kafe me të shkon të mirë. Me të kazu drejt, onë jam rritë me Maiden, dhe me thonë, gjithë këmë gumë kongat e ti atë, si të mësë kërën koma e vogel, dhe me thonë, me mujtë me pi një kafe, kisha pi një kafe me Maiden. Ski me eskin. Jo, ma homi, dhe zdo gjëngë sëm kafi. Me elva në gjatën e kësha pisës së një ngrujet. Me dhurotën. Se me dhurotën? Se ja ka unën edhe për se të rrasyje. A pja bo një tesë publike dhurotës për marë të kofë? Po. Qa për tu? Këmë të rësime për kofë me tërë se është këngëtoria me preferuje që preferuje. Me Asnjona. Se me Asnjona? Që sëmë pëlqejnë Asnjona. E në jo të kujat për qëtë këngëtore? Jo, Asnjona eq. E në këngëtore? Po. Se le? Me Goldie G. Kida besojës. E kështë të kërë kitën e për një kofë? Po, pëse? Që shë kështë të kërë? Që shë kështë të kërë? Nuk e di. Unë pëlqenë A jam vini kofe, që a dihën? Me Don Gjonin. Zdima se është i drenicës, alone drenicës. Që shpja bo një ftesë publike të unit për marrë vini kofe? Shqimi në drenas. Me në drenas, më po. Dihën Afuna. Se? Se dihën pëlqenë si këngëtore. Me Lunin. Se? Shumë i mirë, disë që pëlqenë si këngëtore. Që kështë e bo një ftesë publike? Nuk për di, ta është nuk e njësë, me njofë t'ja kësha bo, apo vjenë me pi një kafe se putë me bo një bashkëpunim. Që kisha po si e fshërrejt e Beluli. Qa i kështë ta është me i të të publikesh për marë të një kafe? Oshë simpatike, edhe zërin e ka natural, bukë. Që kërë një ftesë publike shërrejtës për marë të një kafe? Shërrejtë për të bëjnë një ftesë publike, kom dëshirë me pi një kafe me ju. Po janë një ftesë urët për marrë pikafe? Nora, apo vje me pikafe me muë? Te me ka që përë pikafe? Une me shërit e Belullin, edhe që kemë përqa mas shumë të? Që kështë e po shërit e për ftesë publike për marrë pikafe? Hajde në gjilan pim kafe bashkë.
jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit Mirazh. E tani është koha për një mysafire nga Shqipëria. Kohëve të fundit e kemi parë si banore në Big Brother, e tani nuk po ndalet me projekte të reja. E kam fjalën për Shelën, e cila vjen të na shpalos më shumë rreth jetës së saj profesionale dhe asaj private. E njohur për publiku në BME pjesëmarrjen e saj në X Factor Albania në edicionin e parë ku shpall fituese. Përveç në atë kohë, Sheila Algjira i vëmendje të madhe mori së fundmi në Big Brother VIP, pjesëmarrje të cilës i apo hajrin edhe pse pati të vështirë në fillim për të marrë vendimin. Ka dash me thënë drejtën ko për me vendos, sepse ka qenë një eksperiencë e re, unë jam pak introverte si natyrë, edhe nuk kam pasur shumë qejf që t'jem shumë ekspozuar, ashtu sikur se e kam mbajtur hermetikisht edhe jetën time personale. Ka qenë nga ato frikrat e mia, por besoj se kam bërë atë vendimin e duhur dhe të guximshëm për veten time, sepse pas Bigut pata atë një rritje personale, individuale, unë me veten time, dhe sigurisht dhe ana tjetër që m'janë hapur shumë dyer dhe mundësi të reja, domethënë pas e sa eksperienca. Gjatë aventurës në këtë spektakl, publiku u njohë me një anë tjetër të saj që nuk e kishin njohur më parë. E tani që gjithë shka kam baruar, a do të bënte diçka ndryshe Sheila në rrugtimin e saj? Kryesisht, kjo është natyra ime, kjo është një pjesë e vetes time dhe unë atë anën time më reale, më të vërtet kam dashur të tregoj aty brenda. Ndoshta mund të them do isha pishman ose deri diku mund thoja jam pishman për faktin që jam kursyer një çik më shumë duke mbajtur an aty brenda. Edhe ndoshta po të kisha reaguar më shumë dhe të kisha kundërshtuar në disa situata që është dash me kundërshtu. Ndoshta edhe rrugtimi mund të ishte pak sa më i gjatë, prandaj edhe më kanë cilësu pak si gocën më të heshtur dhe më të tërhequr, po it's okay. Unë besoj se çdo gjë ka një arsye edhe në fund të gjithë kësaj gjës, unë kam marrë feedbackun më pozitiv dhe më të mirë, domethënë që jam kënaqur. Izolimi në shtëpinë e Big Brother nuk ishte i lehtë për të gjithë banorët, e Sheila na tregon momentet e para kur doli nga shtëpia dhe emocionet që pati. Ka qenë po ka qenë të nesërme, kjo kurioziteti i se çfarë kanë folur njerëzit, çfarë kanë komentuar, kjo pjesa e Instagramit, rrjeteve sociale. Po gjën e parë, kur kam dalë, jam përlotur se kisha një mall për të afërmit, për familjen, për shoqërinë e ngushtë, edhe sigurisht ja ata më kanë pritur edhe më kanë përcjell në shtëpi. Po ka qenë pak moment i hutuar, do thoja, se vërtet qëndrova një muaj aty brenda dhe është kohë e shkurtër nga sa kanë qëndruar të tjerët, po prap është një tjetër realitet, tjetër botë që je aty, kështu që ishte diçka ndryshe dhe weird. Kur kam dalë, do më thëmë, dhe qasjen e parë që kam bërë me gjithë njerëzit e tjerë. Më thëmë, parë që kishte jetë akoma, si shumë vetëm ne aty. Vëmendjen e madhe që mori nga publiku dhe mediat, Sheila u tregua zgjuar dhe përdori për një ristart të dytë në karrierën e saj, duke filluar të publikoj projekte të cilat i ka pregaditur prej vitesh. Kështu, ajo e nisi me projektin më e mira që u pëlqye nga publiko. E vëmendje pa dyshim mori edhe prezenca e Kledit në klip, ku ai dhe këngëtarja shfaqen si kur qeft, e që në media u diskutua shumë se mes tyre ka pasur një romanc. E tani është momenti që Sheila t'na tregoj të vërtetën. Pjesa me Kledin, Kledi është një model edhe aktor shumë i mirë, duke qënë se unë kam pasur dhe raport shumë të mirë me Kledin aty brënda, menduam se jo, mos ishte ai pjesë e klipit tim të ri, edhe i që ide nga Ilda Kazier, regjizorja që ka bërë edhe klipin, kështu që Kledi ra dakord dhe që e pjesë. Ka pasur kushe në sush? Nuk ka pasur asgjë mes nesh, jo, jo, edhe këtë po e them ekskluzivisht këtu për ju. Se nuk e kam pohuar as më huar në asnjë vend tjetër, por që jo. Sërse kemi pasur diçka, jemi miq të mirë të dy.
dhe thjesht gjën e bukur në lidhja i projekt. Ndryshimin e stilin muzikor, paraqitjen fizike dhe gjithçka tjetër rreth imazhit të saj si artiste është përqafuar nga publiku. E Sheila thot se krejt kjo ka ardhur si pun disa vjeçare me veten. Për këtë më është dashur 3-4 vite punë, them drejtën, që të eksperimentoj me veten, unë artistikisht ku qëndroj më mirë, sepse unë muzikën time sigurisht shkruaj vetë, e bëj vetë, vjen melodike dhe shqyrë zotit kam dhe bashkëpunëtorët e mirë, Marco Polo, që është ai person që ka bërë të gjithë punën tjetër me mua të instrumentalit edhe pjesës muzikore do me thënë dhe është një test 3-4 vjeçar që unë kam arritur të arri me këtë lloj zhanër muzikor. Tani që stili saj muzikor po pëlqejet nga publiku, Sheila është shumë entuziaste për punën që po bën këto kohë, pasi ka gjetur njerëzit e duhur për të punuar. Sot shqyrë zotit, prandaj është që kam punuar për këtë ditë dhe me kohën kanë ardhur edhe gjërat. Kam zgjedhur njerëzit e duhur për të punuar, kam krijuar timin tim, kam formuar domethënë gjithë gjën nga fillimi dhe sigurisht që ka vështirësitë veta, por gjëja mirë është që me këta njerëz më kuptojnë vibe-in, merremi vesh dhe i bëjmë gjërat shumë më shpejt dhe konkrete. Domethënë ata dinë çfarë unë dua, çfarë unë pëlqej, ashtu sikurse unë i jap të njëjtin feedback atyre dhe i lë dhe të lirë sepse kam besimin tek ta. Ka vështirësitë veta, por që duhet që çdo material të paktën tani, sidomos gjatë këtij sezoni, të lançohet dhe me klip, sepse unë e shikoj që njerëzit e pëlqejnë edhe anën vizive shumë, se sa thjesht të dëgjuarit të një materiali. Për të gjitha dhuruesit e muzikës së saj, Sheila na tregoi se është duke punuar edhe për një album muzikor. Albumi quhet Astral, gjithse janë 13 këngë. Pjesa e parë e albumit po lançohet tani, avash, do me thonë çdo muaj nga një këngë me të shoqëruara me klip, ndërsa pjesa tjetër do jetë vjesh dimër, që do dalin 7 këngët e tjera. Kaq, çdo të dish më, pse e kam quajtur Astral? Astral, sepse Astral do të thotë ana emocionale e njerëzve. Pra, unë jam një njeri që mbizetrohem më shumë nga ana emocionale, nga ndjenjat. Kështu që duke qenë se jam një njeri tillë, thash pse jo mos ta quaj Astral. Sot që sheh projektet të saj ndër vite, a ka menduar Sheila të fshijë ndonjë nga ato nga YouTube? Kam dashur të fshij të gjitha, të them të drejtën. Por kam menduar këtë gjë që ajo ka qenë fillimi im, ka qenë puna ime dhe unë e di se sa mund kam pasur për të bërë gjithë ato materiale dhe fundja le të jenë, nuk i kam fshirë më mbas. Më thonë njerëzit mund të arrinë shohin edhe Sheilën atyre, por edhe atë çfarë unë po prezantoj tani në këtë restartin tim. Një tjetër gjë që ka rënë në sy në imazhin e saj të ri janë edhe flokët, të cilat i ka shkurtuar e krejt kjo ka një shpjegim. Edhe pjesën e flokëve këtë e kam pasur një arsye që ka pasur të bëj me mua, sepse në gjithë gjërat e reja që unë kam bërë në tërë këto vite, kam dashur që të kem edhe një vete të re. Duke ndryshuar pamjen e jashtme, besova edhe në këtë gjën në një ardhje të re, një fryme të re, një energjie të re, një aure të re, do më thëmë. Kështu që e njisa që nga pamja jashme, deri tek ato të brëndshme, çfarë unë kam ndryshuar me veten time. Me gjithë ndryshimet e mëdha që ka pësuar, e vetmja gjë që i ka mbetur nga Sheila e vjetër, është fakti që akoma e mban për vete jetën e saj private. Jo, në këtë aspekt nuk kam ndryshuar. Si ishte? Kjo më ka mbetur akoma. Ndoshta nga që jam edhe nga shenja Scorpio, që pëlqej të jem private. Ndoshta. Edhe ti? Më kupton tani, ha? Okej.
Duke qenë se jemi në prag të stinës së verës, Shejla ka punuar për dy materiale që do të publikohen në javët në vazhdim. Unë do të themi që kjo verë siç do jetë shumë nxehtë në parashikimet e mia dhe këngën e kam titulluar Usavap. Do jetë një këngë plot energji. Uroj shumë që të na shoqëroj gjithë verën, edhe pse kam dy materiale, por kjo do dali e para. Por shumë këngë e këndshme. Dhe po e ka Usavap. Me gjithë këto projekte deri në fund të vitit, Shejla do të jetë më e pranishme se kur pranë publikut, për të korur atë që ka mbjellur tash e disa vite. Robert Berisha këtë javë u përgjigjet pyetjeve tona në rubrikën Kë zgjedh. Se si u përgjigja e, kë zgjodhi dhe kë jo, e kuptojmë bashkë tani. Tung, tung, unë jam Robert Berisha, këtë javë jam në rubrikën Kë zgjedh në Mirazh. Kida. Tajna. Ledri Vula. Leonora Jakupi. Se Drenicës. Sa problemi ndo. Pijemin. Sori molej. Elvana Gjata. Bordi. Joana Vjolca. Ariola Demiri. Se është e Shqipnis edhe është tropojone dhe e këmë haver. Beatrixin. Se e ka emrin me shkonjën bë, a bura, a fore. Se qafështu, më pëlqen më shumë. Alaudini. Se Alaudini më ka thirë disa në mencionet e tina, besim dina vetët dina e pëse së më ka thirë. Kur? Edhe kur s'ko me thirë, as kur s'ko me thirë. Hëq, kur gjë, dina e fërtë mirë. Se ka thirë as Sinan Vlasalion e as Robert Berishën se ka thirë. Kur? E dina e vetë pëse. Pyteni ato, mereni në qëtonë kësë gjithë, kështu që apo thotë. Sinan Vlasalion. Nora i Strefi. Ljona Qeretin apo Fjolla Morinën, a bën të dyja vlo? Bona, se deri sa e kom qëtë shnet me të dyjat. Të dyjat i kom shumë shoqet mira, shumë kolegjet mira, po Bleonën. Ka Shqipnia be diçka ma nxet. Pro, këto ishin zgjedhjet e mia, ju përshëndes, Mirazh. Me të dashur, me kaq ardhëm tek fundi e emisionit për sot. Ju tashmë e dini që të gjitha materialet tona mund t'i gjeni në kanalin zyrtar të lajme.net në YouTube. E deri të premte në ashme, mirëmbeqit e natën e mirë.